Alvisa Qarri ka publikuar ditën e sotme e lumtur profilin e të gjithë fansave të cilat kanë hapur fanpage në emrin e saj. Siç duket, Alvisa ka një mbështetje goxha të madhe nga publiku që e ndjek dhe e përkrah gjithmonë. Ajo e ka shprehur edhe më herët mbështetjen që ato i kanë dhënë, por ditën e sotme ka ndarë një video të shkurtër për të gjithë fansat e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke shprehur edhe njëherë falënderime dhe mirënjohje për të gjithë ata që kanë hapur fanpage në emrin e Alvisës, Alvisa dhe bashkimit dhe sigurisht Alvisa, më e ndjekura e emisionit të dashurisë. Thank you.